Kampionati i 73 kombëtar i futbollit starton këtë të shtunë me tre takimet e para të javës së parë. Edhe këtë sezon skuadra që duhet mundur mbetet Skënderbeu, lojtarët e së cilës janë të bindur se do ta mbrojnë me çdo kusht titullin kampion. Ta nisim sa më mbarë dhe kampionat. Jemi skuadra më e mirë, grupi është i kompletuar, skuadra shumë e kompletuar, domethënë. Edhe shpresojmë që ne do ta arrijmë, domethënë, ta mbrojmë titullin kampion. Rivalet më të mundshëm të kampionëve në fuqi të Shqipërisë duken se do të jenë ata të sezonit kaluar. Flamurtari, Tirana dhe Vllaznia. Po të bëhen llogaritje përpara, atëherë çdo skuadër që fillon kampionatin del kampion. Ne do shohim neset një nga një, duke pas parasysh grumbullimin e sa më tepër pikëve, qoftë neset mrena Shkodër, qoftë neset transfer. Por shenjën e këtij kampionati kërkojnë të lënë edhe debutuesit Tomori, Kamza, Pogradeci dhe Apolonia, që duan të japin bukurisë Superligës duke rivalizuar me të tjerët. Për mua gjithmonë është puna ajo që tregon vlerat e një skuadre. Nuk janë blerjet e emrat e mëdhenj sepse nuk ngrihet niveli në futbollin ton duke bler lojtar të shtrenjtë edhe duke bërë show. Po ngrihet niveli duke punuar edhe duke i dhënë dorë edhe hapësira lojtarëve që po digjen kryesisht në Shqipëri. Java e parë e Superligës ka rezervuar këto çifte të shtunën Skënderbeu Tomori, Vllaznia Laçi dhe Bylis Shkumbini. Të dielën Apolonia përballet me Dinamon dhe Flamurtari me Kamzën, ndërkohë që të hënën Kastrioti pret Pogradecin, ndërsa Tirana Teutën.